Lashi, vështirësitë të një pasnjëshme dhe duke një shumë të pavendosur kohë të fundit, kjo ndjenjë pasigurie do të bëhet edhe më e fortë sot. Duhet të keni kujdes ndërkohë që bëni një gjykim sepse faktorët emocional mund të ndikojnë në humorin tuaj. Më mirë të shtyni vendimet e rëndësishme. Demi, jeni në maksimumin sot për të shfrytzuar imagjinatën, lini mendjen që t'u dhëhej zemrën. Shikoni për arsyetime logjike sot, kanalizojeni energjinë që ju karakterizon. Është dita më e mirë për të menduar për investime të çfarëdo lloji. Vinjakët, jeni një humor të mirë dhe të aftë për të marrë vendime. Megjithatë, duhet të bëni kujdes të mos të kaloni kompetencat tuaja. Pavarësisht mendimit që keni se mund ta përballoni shumë mirë situatën, duhet të kërkoni bashkëpunimin dhe harmoni për të përfunduar projektet. Gaforia, horizonte të reja po hapen për ju, një talent të cilin e keni cilësuar gjithnjë si hobi mund të kthehet në diçka më shumë për ju. Zhvillime të reja priten rreth karrierës. Mos u tregoni impulsiv kur shqyrtoni vendime që lidhen me financat. Luani, rreshtimi i planeteve ju lejon që të keni një periudhë të mirë të qetë reflektimi. Mund të keni reaguar ashpër ndaj disa situatave të caktuara në të shkuarën, por tashmë është momenti për të jetuar më paqësisht. Jepini vetes dhe njerëzve që të rrethojnë një mundësi të dytë. Gjyresha, me pak durim dhe vetëpërmbajtje dita mund të kthehet shumë produktive. Koha do të duket sikur ngadalësohet dhe asgjë nuk ecën sipas parashikimeve tuaja. Por nëse përpiqeni të nxitoni do të shkatroni të gjitha gjërat. Niseni ditën me qetësi për të kontrolluar energjinë që ju karakterizon. Peshorja, do të ndjeheni më shumë të dedikuar sot dhe do të përfundoni të gjitha punët e lëna pasdore. Kjo do t'ju jap një ndjenjë arritjeje, çka do të vërtetohet edhe nga njerëzit pranë. Rezultati është se do të merrni shumë vlerësime si në shtëpi, ashtu edhe në vendin tuaj të punës. Akrepi, pavendosmëritë kanë krijuar kaos të panevojshëm. Çështjet e familjes dhe pronave do të dalin në sipërfaqe. Punët e vjetra, të pazgjitura kërkojnë vëmendjen tuaj. Nuk mund të lëvizni para derisa të mbyllni këtë punë. Zhjetari, do të jetë një ditë mrekullueshme me shumë njerëz që do ju ofrojnë ndihmën e tyre që të dilni nga situata ku keni ngecur. Jeni aty për shkak të dikujt tjetër. Herës tjetër mundoni të shmangni këtë persona. Tashmë duhet të festoni fitoren si asnjëherë tjetër. Britjapi, shumë lehtë do të keni disa mundësi për të përfunduar punën në kohë. Shumë probleme të tjera që do ju shqetësojnë fillimisht do të zgjidhen, prandaj mos e shqetësoni veten. Çfarëdo lloj gjëje që të bëni sot do të jetë e suksesshme. Ujori, shprehni sa të mundi ndjenjat tuaja. Ndjeni shumë aventurier të vendosur për ta hapur vetë rrugën tuaj. Do të kaloni të gjitha pengesat për shkak të pavendosmërisë dhe vullnetit. Mund të planifikoni të gjitha aktivitetet e vështira sot për të kaluar ato me sukses. Peshqit, hyjet duket sikur ju kanë vendosur në provë sot. Merrni pak kohë për të reflektuar se çfarë doni të vërtet nga jeta. Ditët e fundit kanë qenë plot tension. Keni nevojë që të rivlerësoni qëllimet në jetë dhe se si veprimet ndikojnë tek ju dhe marrëdhëniet që keni.